nuk do që t'i shoh se çfarë po ndodh me konsumatorët familjarë jo shumë larg, se s'po shkoj deri në Amerikë, ku debati kryesor është pikërisht kostoja e stërngritur e ngrohjes për familjarët, por po ju them Greqinë, po ju them Italinë, dhe po ju them dhe vendet tjera rreth rrotull, të cilat faktikisht përballen me një rritje të lartë të çmimit të energjisë elektrike për familjarët dhe për bizneset e vogla. Ne do të vazhdojmë të mbajmë çmimin aktual, duke sigurisht financuar për të kompensuar të gjithat kosto, që është një kosto që patjetër i faturohet pastaj drejt për drejt arkës shtetit. Dhe duke shpresuar që siç janë parashikimet, në 6 mujorin e 2 vitit arshëm, vala e krizës do të zbutet. Më tutje, për të mos u zgjatur më, dua të flas edhe për disa garanci sovrane që do t'jenë përsëri në dispozicion për sektorë të ndryshëm, që nga garancia sovrane për manufakturën dhe sipërmarrjen, te garancia sovrane për sektorin e turizmit, dhe ndërkohë sot jemi ende në përgatitje, apo me shumë gjasë, në përpara fundit 6-mujorit të vitit tashëm, do të vim dhe me një tjetër garanci sovrane që lidhet me strehimin. Këto janë pak a shumë ato që unë kisha për të thënë në vijat përgjithshme, për të mos e lodhur këtë parlament nderuar me shumë shifra që me siguri do të dëgjoni më tutje, por lajmi i mirë sot që flasim është se në janar të vitit 2021, me librat e shtetit flas, me çfarë është aty, janë rikuperuar të gjitha vendet e punës humbura nga pandemia, dhe se rritja ekonomike, e cila pa diskutim falë dhe gjithë tyre injektimeve ku hynë edhe shumë veprat infrastrukturës publike që nuk i numërova, do të vazhdoj duke bërë që të jemi absolutisht optimist që norma e papunësisë nga 11.4% që është sot, 11.4% është sot, që të jemi të qartë, të ulet në 10.3%. Dhe ndërkohë të bëjmë çmos që të rrisim hapësirën për vende pune të paguara më mirë, patjetër. Dhe kjo është arsyeja pse do të vëmë shumë forca për teknologjinë, për startupet, për kodimin, për mësimin e teknologjisë në shkollë dhe po ashtu për një rrjet të qendrave të teknologjisë për të rinjt, që siç e kam thënë, si e kemi thënë dhe gjatë fushatës, do të shtrihet në bashkitë kryesore, duke filluar nga Tirana ku do të përfundoj së shpejti, në Vlorë ku do të jetë gati së shpejti, sepse kemi aty mundësinë të shfrytëzojmë atë infrastrukturën absurde të atij hotelit në Shesh të Flamurit, të cilin do ta kthejmë të tërë në një qendër të teknologjisë dhe zhvillimit rajonal, në Shkodër, në Durrës e kështu me radhë. Shumë faleminderit.